Shëndetjen zënës të dashur. Sot, me mua mësuesen Valbonika, do të mbajmë një orë mësimore nga lënda Shoqëria dhe Mjedisi për klasën e parë. Njësia mësimore titullohet Nevojat dhe dëshira tona. Këtu po shohin dy fëmijë. Kemi Drinin dhe Erën. Drini po mendon se si t'i blej një palë këpucë. Ndërsa Era po mendon se si të marrë një trotinet. Çfarë janë nevojat jetësore? Nevojat janë gjëra që duhet t'i kemi për t'jetuar. Një prej nevojave jetësore është uji. Pastaj ushqimi. Një strej dhe veshmbathje. Pra, pa këto gjera, neve na u rrezikohet jeta. Pra, nuk mund të jetojmë pa ujë, ushqim, strej dhe veshmbathje. Nuk janë këto të vetmet nevojat të cilët ne kemi nevojë për çdo ditë. Çfarë tjetër ju nevojitet juve në shtëpi tuaja? Brusha, dezinfektuesi, syzet, karrocë, apo barna. Të gjitha këto pra janë nevoja tona të përditshme. Po çfarë janë dëshirat? Dëshirat janë gjërat që don t'i kesh. Si lodrat, lojrat kompjuterike, ëmbëlsirat, telefonat dhe kompjuterët. Po shohim që të gjitha këto i kemi një dëshirë, por mund të jetojmë edhe pa to. Dëshirat mund të jenë për t'u argëtuar apo për të na ndihmuar në jetën e përditshme, si topi që na shërben për argëtim, dhe telefoni që na shërben për të na ndihmuar gjatë nevojave tjera jetësore. Por nuk janë domosdoshmëri për të mbijetuar. Cilat gjëra i dëshiron ti? Një dron, skateboard, top, kamerë apo trotinet? Apo dhe mbëlsirë. Të krahasojmë nevojat dhe dëshirat. Të krahasojmë nevojat dhe dëshirat. Cila është domethënia e nevojave jetësore dhe dëshirave? Nevojat jetësore janë kërkesa themelore që duhet të përmbushur për të jetuar. Ndërsa dëshirat janë modhra të cilat dëshirojmë t'i kemi. Çfarë natyre kanë nevojat jetësore dhe dëshirat? Nevojat jetësore janë të kufizuara, ndërsa dëshirat janë të pafundme. Çfarë janë nevojat jetësore? Janë diçka që duhet të kesh. Po çfarë janë dëshirat? Diçka që dëshiron të kesh. Nevojat jetësore përfaqësojnë domosdoshmëri, ndërsa dëshirat qejf. A është e mundshme jetesa pa nevoja jetësore? Nevojat jetësore janë të domosdoshme dhe nuk mund të jetojmë pa to. Po, dëshirat, a janë të domosdoshme? Jo, nuk janë të domosdoshme. Nga një herë është e vështirë të dallojmë se cilat nga gjërat është e nevojshme e cila është një dëshirë. Nevoja apo dëshirë? Çfarë mendoni, hamburgeri është një nevojë apo dëshirë? Ta analizojmë së bashku. Hamburgeri është një ushqim i shpejtë. Por mund të ushqehemi dhe me ushqime të tjera, si pemë apo perime,
apo dhe ushqime të cilat i përgatit nëna. Por nuk është e domosdoshme që të shkojmë veçanarisht ta blejmë një hamburger. Pra, hamburgeri është një dëshirë. Po pema dhe perimet këtu që kemi, a janë nevojë apo dëshirë? Ta mendojmë së bashku. Të gjithë e dimë që pemet prodhojnë oksigjen dhe oksigjeni është domosdoshmëri për të jetuar, për të mbushur mushkërit tona me ajër. Pemet po ashtu na jepin mollët, siç kemi në rastin këtu, apo dhe pemë të tjera, të cilët na shërbejnë si burim i ushqimit. E njëjta vlen edhe për perimet. Perimet janë një burim i ushqimit ton të përditshëm. Pra, pemët dhe perimet janë nevojë e përditshme e jona. Kemi edhe një. Po këpucët këtu çfarë mendoni? A janë nevojë apo dëshirë? Pa tjetër që janë nevojë, sepse nuk mund të dalim, të ecim këmbës bathur, pa pasur këpucë. Gjithmonë dalloni se cilat janë nevojat tona të përditshme dhe dëshirat. Dëshirat asnjëherë nuk kanë fund, andaj keni kujdes se çfarë dëshironi. Shpresoj që keni kuptuar njësinë tonë mësimore. Miru pafshim për sëri gjatorve tjera.